Mali Monteluco që është në krahun e djathtë tonin, si duket në ato zonat e lisave të Montelucos, bëshin ceremoni fetare të besimit të druit. Pra, këtu është një vend natyror, falje. Një vend natyror sakrifikimi, një vend natyror adhurimi. Adhurimi për lisin, që është një zakon i lashtë pellazg, i cili ka të bëj edhe me druidët. Pra, besimi këtë drurët, zhvilluar nga preftrit druid të asaj kohe, që kanë të bëjnë me keltët dhe me galët, i cili të përhapër një pjesë të mirë të Europës, dhe arritën deri në ishujt e largët britanik. Kështu që kjo lidhje, që kemi parë dhe tjera, ekziston. Në kohët antike, Italiku ka folur të njëjtën gjuhë me Iberikun dhe Galin. Me të drejtë lind pyetja se çdonte ky pyll i shenjtë në Monteluco, që pasqyronte një besim të lashtë druid, pra kelto-gal. Rikujtojmë se kemi degëzime të fiseve të ligurve, me prejardhje pelazgo-iliro-kelte, deri në Romën e lashtë. Fisi i rutulve, si pas shumë studiusve, ishte me origjinë ligure, dhe ligurët na paraqiten edhe si pelazg, edhe si kelt. Gjuhëtarët modern si Xavier Delamare argumenton se gjua ligurine ishte një gjuhë kelte. Këtë gjë mendon dhe Barruol më 1999, i cili thot se gjua e ligurianëve njihet si gjuhë kelte. Princi Enea Dardaniti se bashku me të mbjetuarit e tjerë të luftës së Trojës, pas 9 vit të aventurash e udhëtimesh detare, duke u endur nga njëri ishull në tjetër në kërkim të një vendi për themeluar një Trojë të re, arriti më në fund që të zbarkonte në rajonin e Lacios, në Italinë e lashtë asaj kohe, ose që një ndryshe me emrin e Saturnias. Lumi thevere i lundrushëm në atë kohë, po ashtu dhe sot, i mundsoi atij që të depërtoj në thellësi të vendit, dhe atje ai pa një vend të begat me fusha e pyje të gjelbërora e ujëra të bodhshme, dhe pikërisht në atë vend ai vendosi që të ndalonte për të vendosur për gjithnjë. Natyrisht që atje nuk ishte një vend bosh. Popujt të tjerë ishin vendosur atje që më parë. Kontaktin e parë, ai e pati me një popull që drejtohej nga një mbret, i cili quhej Latini, i cili sipas legjendave ishte i biri Odises me magjistaren Circe, ndërsa sipas një legjende tjetër, ai ishte i biri i perëndis Fauno, e cila më pas u bë perëndia kryesore për romakët. Fauno ishte ekuivalent me perëndin pelazge Pan, ose i njohur si Pani i Madh. Bazuar në poemin e Virgilit, mësojmë se Enea Dardaniti u mirëprit nga Latini, mbreti latinëve, nga një shenjë e orakullit i cili përcaktonte se vajza i Lavinia do të martohej me një princ të huaj të sapo ardhur. Por kjo gjë shkaktoi zemrimin e mbretit rrotulve, Turno, pasi princesha i ishte premtuar atij më parë. Kjo bëri që ai të shpallte luftë trojanëve të sapo ardhur, gjithashtu dhe latinëve që gjendeshin afërsitë të tij. Kështu në këtë luftë Enea kërkoi aleat, dhe ai arriti që të sigurojë mbështetjen e truskëve të Korito Tarquinias, pasi në atë vend, sipas Virgilit, mendohej se kishte lindur vetë Dardani.
Pas humbjesh të konsiderueshme nga të dyja palët, betejë përfundimisht do të mbyllej me një duel midis Eneas me mbretin e rrotulve Turno, por që ishte një duel i kushtëzuar. Dhe kushti ishte ky: nëse Turno fiton të duelin, Enea do të largohej nga ai vend përgjithmonë. Por nëse fiton të Enea, ky do të mbretëronte mbi të tre këto popuj që ishin trojanët, latinët dhe rrotulët. Në fakt, ndodhi kjo e fundit. Enea Dardanidi e fitoi duelin, kështu që ai mori për grua Lavinjen të bijën e mbretit latin, i cili u vran në betejë, dhe më pas Enea themeloi qytetin Lavinium për nder të saj. Pra ky ishte edhe momenti kur filloi mbretërimi i trojanëve në Itali pas luftës së Trojës. Dhe se këto tre popuj së bashku dhe me popujin e Sabinëve, Etrusëve dhe popujt e tjerë të afërt etnikisht me to, por të njëjtit trung etnik, Pelazgo Ilir, përbën edhe bazën e themelimit të Romës së ardhshme, e cila do të ndodhte rreth vitit 753 para erës sonë. Vazhdimësia e elementëve të Pelazg të ky pyll i shenjtë na çon shumë larg, na çon tek orakulli i Dodonës, sepse dim se Pelazgët ishin të parët që themeluan orakullin e Dodonës, i cili ndodhet në rajonin e Epirit. Ka të dhëna të studiuesve të sotëm që Dodona e sotme e zbuluar nga Karapano, në atë rajon ku gjendet sot në Epir, të mos ketë qenë atje, por flitet se mund të ketë qenë në rajonet e tjera, si në malin e Tomorit, në pjesën e Përmetit dhe në vendet e tjera, por ajo që është faktuar deri më tani është e bazuar mbi prova arkeologjike dhe nuk përjashtohet mundësia që të ketë patur dhe Dodonat e tjera në rajonet e Shqipërisë së Jugut, siç është mali i Tomorit, por faktet arkeologjike akoma nuk janë të plota për të argumentuar të, sepse dihet që popujt lëvizin. Kështu që mund të ketë pasur një spostim. Dodona e parë mund të ketë qenë pikërisht atje, dhe më pas tjetë ullur në zonat më të ulta fushore dhe tjetë vendosur pikërisht në rajonin ku gjendet sot. Kështu që nuk është shumë e rëndësishme se ku ishte Dodona. E rëndësishme është që elemente lidhjes me Dodonën ne i shohim edhe këtu, në këtë territore ku janë banuar nga Pelazgët. Dhe Pelazgët kishin lidhje me orakullin, por kishin lidhje me lisin e shenjtë, sepse ishte lisi i shenjtë i Zeusit. Dhe orakulli i Dodonës, nëpërmjet lisit të shenjtë, tregon edhe fatin e njerëzve siç i përcaktonte Zeusi ose Zoti, siç i themi ne sot në shqip. Dhe konkretisht kjo vazhdimësi e besimit Pelazg patjetër që ka lënë gjurmë edhe në pyllin e shenjtë në qytetin e Spoletos, sepse atje kemi një pyll të shenjtë me lisa. Pra kulti i lisit është transferuar edhe në këtë vend. Kuptohet, ai është një besim druid, dhe besimi druid kishte edhe priftërin që i shërbenin këtij besimi, që ishin quheshin njerëz të ditur. Dhe këto, përveç se kishin diturin, kishin edhe anën tjetër, sepse ato drejtonin ceremonit fetare. Dhe aty bëshen dhe sakrifikime. Biles thuhet që sakrifikimet ishin aq të mëdha dhe aq solemne, sa që kishte raste që skuqeshin edhe gjethet e lisit të pyllit të shenjtë. Pelazgët e Lashti, në kohën e pranverës, me kalimin e kohës, ato kaluan nga sakrifikimet njerëzore për në festat të mëdha me sakrifikimin e deri 100 demave, pra sakrifikonin për ynit.
Dim se umbarianët Itali, Plini I quan si një fis I vjetër Pelazg. A I thot se umbarianët kanë qenë prezent në Itali prej Pelazgët, dhe këto të fundit prej Lidëve të quajtur ndryshe dhe Tirreni nga emri I mbretit të tyre, cilët më vonë në gjuhën greke u thirrën Tusk, sipas riteve të tyre të flijimit. Pelazgët, të njohur nga shumë autor të lashtë si populli më I vjetër I rajonit të Europës, kishte një zakon mjaft interesant. Në periudhën e pranverës, që latinët e quajtur në ver sacrum, ose primavera sacra, që quhet nga italianët, ose pranvera e shenjtë në Shqip, konstatojmë një praktik rituale shumë të veçantë. Të gjithë fëmijët e parë meshkuj që lindnin në periudhën e përfshirjes në ekuinoksin e pranverës, të 21 marsit të çdo viti, ishin të destinuar për Perëndin ose Zotin Mamerte, Marte për oskët, e që për latinët quhej Mars, që sipas mitologjisë romake të shekullit parë pa erëson, ishte Zoti I luftës, dueleve e derdhjes së gjakut, ekuivalent me Zotin grek, Ares ose Ari në Shqip. Por kjo traditë rituale u zgjerua më tepër në Itali, u bë nga 1 marsi deri me 1 qershor. Ky zakon I vjetër Pelazg më vonë u modifikua, duke I përcaktuar të lindurit në këtë periudhë për të shkuar në lufta të ndryshme e për të bërë kolonizime në vendet e tjera, mbështetur në ritualin e një kafshë totem, dëshira e zotëve pasqyruar të kafshët apo shpend të ndryshëm, që do t'i udhëhiqte këto koloni në rrugtimin e tyre. Gjerimi I popullsisë solli dhe bëri të mundur që kolonitë të ndryshme pelazge të shkonin për të pushtuar tokat të reja. Dhe në këtë kuadër ka ndodhur dhe në rajonet e Italisë, sepse Italia në atë kohë ka qenë më pak e populluar se sa gjendej në kohën e tyre dhe kishte fusha të gjëra bujqësore dhe ato ishin të interesuar për bujqësinë. Kolonitë të ndryshme në drejtimin e një kryedrejtuesi dhe të një kafshë, në kuptimin që kafsha ishte ajo e dërguar nga hynia, sepse ishte besimi simbolik të kafshët, ishte një lloj besimi. Dhe ky lloj besimi arriti që të përhapte kolonitë të ndryshme në rajonet e ndryshme të Europës. Sipas Dionisit të Halikarnasit, ky rit praktikoi edhe tek aborigjenët Itali që ishin me prejardhje pelazge, si dhe në disa raste edhe tek romakët dhe popujt e tjerë me prejardhje umbariane e pelazge. Kështu lindën nga umbarianët Sabinët, nga Sabinët lindën Sanitët dhe Piqenët. Piqenët kishin si totem që ka pikun jeshil, pikjo verde. Nga Sanitët që kishin demin si kafsh totem lindën Irpinët, që kishin si kafsh totem Hirpos ose Lupos në latinisht ose Lupo në italisht, ujkun në Shqip, si dhe lindën dhe shumë popuj të tjerë. Kafsha apo shpendi totem ishte ai që ishte I dërguar nga Zotrit për ta udhëhequr koloninë. Në disa raste këto kafsha apo shpend u kanë dhënë dhe emrin vet popujve, siç është rasti I Irpinëve, Lukanëve, Piqenëve e ndoshta edhe të shqiptarëve, ashtu si të fenikasve që kishte ndodhur më parë.